është identifikuar viktima 25 vjeçari i cili u gjeti vrarë brenda automjetit i Fiat Punto me targa të kryeqytetit në fshatin Babic në pranë një zonë kodrinore ku nga ana e grupit hetimor për me dje se kemi të bëjmë me 25 vjeçarin Giuliano Bullari i cili është në origjin nga Elbasani por banuar përstaj përket lagimit që një dëshë pak të të mparë, përket të të spada një komunikime me dofrinë dhe me ta konsumatë të papaj një të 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 qajë.